Predersa në komentin e surës El Falaq. Edhe folëm ne në pjesën e fundit, domethënë të dersit, rreth dallimit mes mësyshmarrësit edhe haxhxhiut. Pastaj erdhëm deri te realiteti i zilis, i hasedit, çka është, domethënë zilia. Sot është faktikisht i shtati Sefert vitit 1420 ose 11 mujt 5 vitit 2000 sipas Krishtit. E këtë kjo do më thonë kjo sharimi qka do thot zili është për ta kuptu pasaj sherin prej të selit të kërkon strehim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Do më keqen vështirësin që e ka me vete do më thonë aji që bën haset që të marrit vesh nga ona tjetër pasaj vlerën e kërkimit të strehimit të Allahu gjereshanu nga këta këqia. Origjina e zilis është në realitet kur thuaj zili dëshmë kuptu këtë që vjen urrëtia ndaj një dhuntie të cilën ja ka dhënë Allahu xhaleshanu një personi dhe të shpresosh që kjo dhunti të largohet prej tij. Kjo është zili. Domethënë, nëse Allahu xhaleshanu dikujt i ka dhënë mall, pasuri, mi ka pas haset, çka domethënë, me pas qef që Allah i t'ja marrë pasunin. Edhe dvere i nati pse Allah i ati ja ka dhonë pasunin. Pra, ose ilm, ma një anë shemë, nësë Allah dikut i ka dhonë një teorie, dikut si ka dhonë, aj që si ka dhonë, thot, pse ati i dhe Allahu ilm? Me konë me amare ilmë, që është? Zili. Pra, ziliqari është armik i dhuntive, dhe më këtë, vim përfundim se ziliqari është armik i dhuntive, që Allahu gjereshonu jep kujtën aj. Ska drejt, kërkosh mi u përzi, Allahu subhanahu wa ta'ala, ku t'je pasuri, e ku t'je dituri, e ku t'je autoritet, e ku t'je bukuri, e kështu më rap. Ndërt Allahu gjeleshanu, ja jep ku t'don aj, subhana. Ku t'je post, ku t'je autoritet, ku t'je pushtet, e kështu më rap. Këtë ndërt Allahu subhanahu wa ta'ala është. Andaj, ati që vjen i nati dhe më dhënë, dhënë të ndërhyjn në ndamin e këtë veseneve njerëzve, ai është armik i këtyn veseneve, e kjo e keqe është nga vetë personi dhe natyra e tij, domthonë nuk është diçka për jashtë, por nga vetë personi, edhe natyra e keqe e tij. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka nxit besimtarin që ta largon për vetë zilin, hasedin. Pse sa është tani keq, domthonë ves. Sjellje e keqe që s'ka nevojë besimtari më e pas. Nuk është gjë të cilën e ka fituar për ndonjë tjetër, por prej frisirës e vetë dhe shpirtit të keq që e ka. Andaj dhe më dhënë ziliqari ka me pastru bolën në vetën e vetë. Më përket dhe më dhënë shpirti barë të këqia, në fillim të hudbes, dhe më dhënë hyrjes, aleikum selam, thejmi, wa na undu billahi mi shururi enfusina dhe kërkojmë strehim të Allah nga shëri i vetë vetës tonë, që kjo është, do njëra për tim e dhe më dhënë që kjo, shërë që e barëti na me veti hasedin. Për dallim nga sihri, i cili do më thonë ka mund të fitohet, do më thonë duke bashkëpunu shembol me gjenë. A hasedi është prej vetë shpirtit tanë, do më thonë aspektit ose sferës negative që kite në zemën tënde. A sihri, do më ka mund si të ndodhë dhe kundihmuar me shpirtit e shejtanëve, andaj në këtë sura Allahu Gjereshanuhu, e ka përmend edhe sherin e ziliqarit edhe sherin e fallxorit, që ti mbledh dhe më thonë, edhe sherin që buron për vetë njeriut, edhe sherin që ka mundësi të buron duke u ndihmu njeriu me gjend për shembull. Nga se kërkimi i strehimit prej sherit e këtyre dyjave, e ka plon çdo të keqe që vën prej shejtanëve gjend edhe shejtanëve njerëz. Aleikum selam. Do më thonë, kur njeriu e lexon kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad, domo kësino të dyjat, mbetet çka do të thonë ti, të kuptosh që ti je ke kriju një membran, një mburoj për çdo të keqes. E keqes që buron prej shejtanave gjin, edhe e keqja që buron prej shejtanave njerëz, do të thonë pas ka edhe njerëz të cilët e luajnë rolin e shejtanit. Të cilët thrasin të keqe, të cilët largojnë prej adhurimit ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala kështu më radhë. Dhe më thonë, thamë që sihri vjen për njeriut në bashkëpunim me gjendë. Zilija vjen për njerëzve individualisht.
Mirë po, ka mundësi edhe gjini me të pasë zili. Ashtu si ku se ka mundësi gjini me të bë seher. Tash mbetet edhe një loj tjetër me të cilin veqohen shejtan të gjin. Ajo është vezvese e në zemër. Dhe më dhënë seherin mund me bo njerin në bashkëpunim me gjind, mund me bo edhe hasedin e bo njeri. Po gjind gjithashtu ka mundësi me bo haset edhe ka mundësi me bo, dhe më thonë, seher. Mirë po, është një smundje tjetër, ose një ngacmim tjetër, që e bëjnë vetëm gjendë, shejtanat gjendë, që njerëzit kanë mundësi me bo, ajo është vezveseja, që e, me cilën ngacmon, do më thonë, gjini njeriu në zemrën, e ti e kjo do më thonë, sharimi i saj, ose kërkimi, strahimi të Allahu Gjereshanu nga kjo e keqe, vjen në surën tjetër, që vjen pas felekut, surë e nësë. Mund, për këtë Allah e ka përmend më një herë mas që ti ka plonë të gjitha të këqijat që ka mundësi me ekzistu në rruzion tokësor edhe që besimtarit kërkon ndihmë për Allahot strehim për të gjitha të këqijat. Shumë herë në Kur'an përmenden së bashku zilia dhe fali. Andaj për shembull sa për ilustrim që i fëtët kër Allahu Gjereshanu hu i përshkun në Kur'an i përshkun si ziliqar edhe si falgjor. Shkaku i çka? Shkaku i fllisirës së madhe që e kanë që fotot në zemrën e tyre. Do më krijesat më të këqija janë fytyrën e tokës janë që fotot. Andaj i kanë mledh në vete edhe fallin edhe zilin. Për këtë në ta gjindet fall edhe zili sa që nuk gjindet të tjertë edhe historikisht në përmenën do më thonë pjesë të kalume të derseve se historikisht është vërtetu se sehri ka mbetë që fotët edhe shtrashigu brez pas brez edhe vazhdon një gjë e tjilë. Po gjithashtu edhe ziria ka qenë shumë e madhe tek ata sa që kanë mohu për nga mërdhëkun e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu i ka përshkujtë dhe mund që fotët në Kur'an me këta dy cilësi duke thonë. U teba u ma të tlu shejatin, dhe më dhëmë benu Israelt, i pasuan atë që u ashpalnin shejtanat. Ala mulki Sulejman kohën kur mbretëron të Sulejman a.s. Wama kefere Sulejmanu, Sulejman a.s. nuk boni kufër. Walakin në shejatinu keferu, por shejtanat ishën ata që bon kufër, dhe më thonë duke u marrë me seher, ju alimune nëse seher, u amësën njëzve seherin. Edhe njerëzit që ma shumë të janë bon zans të shejtanave në marrëdhin e seherit, janë dhe më thonë që futët. Wama unzila ala l-melekejni bi babila haruta wa marut, edhe ajo që është shpallë dhe më thonë origina, që Allah e ka shpallë si sprovë dhe më thonë ka zbrit, origina e sirë dhe më thonë haruti edhe maruti, wama ju allimani min ahadin, ata haruti edhe maruti kura mësonin dhe më thonë dikujt sihrin, i thonin, qka? Jekula inna ma nahnu fitnetun, na jemi sprovë, fela të këfur, andaj ju më zbëni kufur, se të marut me sirë është kufur, dalje për fesë. Por kjo, dhe më dhe hikmeti i zbitjes së sirit në tokë, është sprovë që të shef njerëzit se a do të kujdesen të ruin kufit hudutet Allahi Gjeleshanu, ose kanë mi kalu këta kufi. Andaj, për me të regu se kjo sprovë, kanë thonë me lekt Haruti dhe Maruti, innema nahnu fitnetun, na me të vërtet jemi sprovë, fela tekfur e ju më zbëni kufër, duke u marrë me një gjatë tilë, fejte allemune minhuma ma ju farrikune bihi bedel mërri më zauqi, e mësoni njëzit për tëmve, gjëja me të cilin i ndanin burin prej gruz, wa ma hum bi dharin e bihi min ahad, ata nuk kanë mundësi me dëmtu askend, illa bi idhni la, për dhe se me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa te allemune ma jadhurruhum wala jenfum, ata mësoni njëra që u bëjnë dëmë atyre, e as pak do bi nuk u sjelen, wala kad alimu lemen ishtërahu, aj që e ka boni gjotil, aj që është marë min gjotil, e ka dit, ma lehu fil akhirati min khalaq, në akhirat nuk do të ketë pjesëmarrje. Wala bi'sa ma sharaw bihi anfusuhum, wala bi'sa ma sharaw bihi anfusuhum, sa me sa gjërat e këqija e kanë shit vetveten e vet, domethënë kanë shit imanin e vet. Lo kanu ya'lamun, po ta dinin ata se domethënë ata në akhirat nuk kanë pjesëmarrje, domethënë janë qafira. Dhe qafirat nuk kanë pjesëmarrje, domethënë shpërdimet që Allahu ua garanton ose ua jep besimtarve. Edhe me pasdita ta se çka humbin përballë të marrës këtë mesehë, domthon imani, kurse që marr me një gjë tillë. Sur Al-Baqara nuk po di ajeti i cili ajet është vetë sur Al-Baqara është ajet. Kur sa i përket zilis Allahu xhaleshanu disa herë ka përmendur në Kur'an, domthon çifo do me këtë cilësi duke thonë
ألم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أتا تفوتت أ كانزلين دا نيرزبه شكاكو يا سوتش الله وكذون أتم دمزيلي شارت مطمع إذا براشكك سوت مندوهن دمثون ت kaplojnë ruzilën toksor me kurthet edhe lajkët e tyre nga zilija që kanë edhe kanë qefë që ata tjenë matë menqërit, ata tjenë matë pasurit, ata tjenë matë diqimit e kështu më rath. Kurse më stilon kurqë do më thonë njëzve tjetë për çka e të kjo vend, prej zilijës që kanë të mjedhu në zemën e tyre, ata akvalu kanë zili njëzve për të mira që pa ka dhonë Allahu Gjereshanu, ja ka dhonë më Allahu Subhanahu Teala, pse ti më pas zili? Çka fiton tek e fundit nëse Allahu ja merr atij pasunin që ka dhonë ose dhurat që ka dhonë? An-Nisa 54 dhe thot: "Wadda kathiru min ahli al-kitab." Një shumicë e madhe prej pronarëve të librit, ahli al-kitab, dëshirojnë law yuridunakum që kthejnë juve prej fesë tu min ba'di imanikum pasi që jeni bërë musliman. Atë çka jet është një jet shumë interesant edhe më rëndësi i cili, domethën rëndësia këtij ajeti vazhdimisht neve na del para vetes në skenat e ndryshme që ndodhin në botë. Wadda kathiru min ahli al-kitab, shumica e pronarëve të librit dëshirojnë çka law yuridunakum ba'da imanikum kuffara, që pasi jeni bo musliman të bëheni kafira. Kjo është qëllimi, qefi, dëshira tyre. Andaj maksimalisht ata shfrytëzojnë çdo fort që kanë, çdo pasuri, çdo mund, çdo dituri që çka muslimant t'i largojnë prej islamit edhe t'i binë atë, dhe më thonë fazën asë njënëse, asë në besim, asë në mos besim, e që pastaj kalojnë fazën tjetër t'i bajnë katë mujnë krishter e katë mujnë qifut. Kjo është dëshira e tyre vazhdueshme ka qenë edhe akoma sot e kësa dite vazhdon. Andaj sa për ilustrim shembull në Evropë, refugjatët që shkojnë domethën nga shkaku i kafshatës së bukës ose shkaqe domethën politike që ndodhin në vendet e tyre, institucionet që më shumë ti kujdesen për ta janë kishat. Institucionet që garantojnë më shumë sene dhe më refugjatëve në perëndim janë kishat. E kjo nuk ndodh për shkak se ata të dojnë qatë shumë qa që u kalë shpiti për ty, për qëllimi ty më është moralizu që kja jetë për të cilën Allah e ka thonë për ta, që t'ju nxjerrin juve nga imani dhe islami e t'u bëjnë kafira. Pse? Haseden min indi anfusihim, nga zilia që e kanë ndaj teje. Pse? E ke marë islamin, e ke marë dinin e vërtet, hak, ke shpëtu dunja dhe ke shpëtu ahiret. Ata prej gjehlit, ignorancës e tyre, prej, do më thonë, zilis të re kanë refuzu islamin. E ta është kanë qef ketë me u kondë këqesi kurse ata. Edhe kjo është një psikologi e cila gjindet e gjdo kriminal. I keqi mundohet me bo shok me vetë. Pse, kur ka shumë shok, humbët e keqe e ti. Shembol, nëse më një shpi, ketë janë të mirë, e njoni pje vladëve është i keqë, a i ndijet qka? I hujnë në shpi, nuk ndijet i vendit. Ndijet keq në atë vend. Pse këtë janë të mirë, edhe këtë për shembull bëjnë namaz, lexojnë Kur'an, bëjnë ibadet, ai të keqin e vetë se në bën. Atë ose ka mundur largu pe shtëpie, ose ka mundur dikan me bot keq shok të vetën, ose ka mundi mirë. Që ashtu edhe iblisi Allahu na mbrojt nga sherri i tij, ka përdorur një strategji edhe taktik. E den sa i vet është garantuar ti xhenemi, tash mundot me pas shok të vet që do ta shoqërojnë atë në udhën e xhenemit edhe ta shoqërojnë pastaj në vet xhenemin. Kështu edhe kafira, domethënë, mundohen që të kenë shok me vete sa ma shumë, ti dopsojnë ose të zvoglojnë numërin e muslimanve atyve që adhurojnë Allahun një. Pra, shumica e ehli kitabit kanë qef që të nakthejnive nga imani në qafira, pse nga zilija që e kanë në zemrat e tyra, min badi ma të bejën e lehumul hak, edhe pse atyve u pasqaru e vërtet, ata e murën vesh se islami është hak, ama prezilis e refuzun, tash prezilis kanë qef që edhe na të bomi si ata, të larguar nga rruga e shpëtimit. Al-Baqara ajeti 109. Pra këta ishin ajete për me të regu se që futët kanë sihrin e mbjellur në egon e tyre, në unin e tyre, edhe kanë gjithashtu zilin e mbjellur në natyrën e tyre. Këta dy cilësi vazhdimisht i përcjellin këtë popull, andaj në fund, do më thonë pjesën, ka pjesë e fundit të komentit të surës Falak, do shohim se metoda që mbrohet besimtarit prej këtyve shereve, pe këtyve të këqijave,
E inshallah u tala i praktikojmë edhe në mbronë Allahu Gjereshanuhu prej sherit të ziliqarve dhe të pisherit të siherbazve. Shejtani e shëqëran falxorin dhe ziliqarin. U flet atyve i nxit në keqe dhe i shëqëran. Mirë po, ziliqarin e ndihmon shejtani pa e thirë. Do më vjen vetë shejtani për më ndihmu ziliqarit me ndhes, me aktivizu zilin. A siherbazi nuk ka mundësi me boser pa e thirë ki. Këto është dallimi, dhe më thonë. Se të dit vjen shejtani, për të njoni pa e thirë, të njoni duke e thirë. Sepse, pse të ziliqari dhe më thonë shejtani vjen pa e thirë? Nga se ziliqari i përngjan iblisit. Në realitet është pasuesi ti se është burim i të keqës. Nga se kërkon atë që e dëshiron shejtani. Ajo është prisha mes njerëzve. Largimi i dhuntive për robërve. Dhe më njëtin cak e ka shejtani. Njëtin e vetë. Sënim dë vetën me i prish njerëzit me zvete. Me largut miren që bëgadhon Allahu atyre. Edhe njëtin e bën ziliqari. Mundohet për shemëll qatë dhunti që Allah ja ka dhonë. Qoftë e pasuni ose grua e mirë e ndershme ose bukuri ose ilmes kështu me radhë. Ka qef që të largohet dhe më dhonë kjo cilësi prej ti. Ashtu sikur se tash ai djashmëria dhe me ziliqarët dhe iblisit, ashtu sikur se iblisi Allahu na mbron nga sherri i tij, ka pas ziri në kan, në Ademin alayhiselam, në babën ton. Pse? Sepse Allahu xhaleshanu e ngriti për mbi gjithë krijesat e atëshëm edhe i urdhëroi melekt në shoqërinë të cilëve ishte edhe iblisi për të bosej dhe Ademit alayhiselam. E kjo ngritje, domthonë kjo dhunti që Allahu xhaleshanu ja dha Ademit alayhiselam, ishte shkak që iblisi t'ja ketë haset, t'ja ketë zili, edhe çka të refuzon t'i nështrohet urdhit të Allahu xhaleshanu, e me ketë çka fitoj, fitoj mallkimin e përjetshëm deri në ditën e Kiametit, i larguam për rahmetet Allahu subhanahu wa taala, edhe i garantuam me qëndrim të përhershëm në xhenemin e Allahu subhanahu wa taala. E kjo të regon se ziliqari është ushtar i iblisit. Kuse falxori kërkon për shejtanit të ndihmon, e ndodh që shumëher të adhuron dhe më falxori shejtanin për me konë sihri ma i madh, e disa her ndodh që s'koneve të adhuron për bashkëpunon me te, që ti në më thonë të realizon sihrin e ti. Andaj, falxori kërë është ma shumë ti jo fetar, ma shumë t'i qafir, atëherë, në maj fliqër, armik maj madhi Allahu Gjereshanu, armik maj madhi pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, i musliman me të mirë, atëherë, sihri ti është maj fort. Aqë sa ma shumë i zvoglohet kufri, qasë ma shumë i dëpsohet efekti sihrit. Qasë sa ma shumë i shtohet kufri, qasë sa maj madhë është efekti i sihrit të ti. Andaj, sihri që fëtëve, është sihri maj i fort. Pse? Se s'ka njerëzi ma qafira se sa qifotët. Qëllimi është se falxori dhe ziliqari, se cili ka për qëllim sherrin. Mirë po, ziliqari me natyrën, shpirtin dhe mlefin ndaj ati që ja ka zili, kurse shejtani e shëqëron, e ndihmon, i azbukuron hasedin dhe urdhëron të vepron me këtë haset. Kurse falxori e bën fallin me diturin e vetë, me mundin e vetë, me shirkun dhe ndihmimin nga shejtani. Domthonë kjo është dallimi. Prej natyrës zilia vjen prej natyrës së njeriu, asiri vjen domthonë e fituar me diturinë e fallxorit, e cili e fiton domthonë brez pas brezi ose e mëson dikon. Ajeti për cilën na domthonë folëm, wa min sharri hasidin idha hasad, o Zot, mbrojmë nga sherri i hasedjiut kur bën haset, i përmbledh edhe ziliqarin domthonë prej njerëzve, edhe ziliqarin prej gjenve, të dilojet e ziliqarve. Shejtani dhe partijet ti ju a kanë zili besimtarve për dhuntit që ju a ka dhënë Allahu Gjereshanu. Ashtu si kur i a ka pas zili, dhe më thonë, iblisi babës tonë Ademit a.s. i cili është armik, edhe armik i pasazve të ti, dhe më thonë, e beteja mes Ademit a.s. dhe iblisit vazhdonë. Nërmërisht, Ademi a.s. ka vdekë edhe ka shku të Allahu subhanahu wa ta'ala, mirë po pasarës të ti që e minna, dhe më thonë, vazhdo në beteja, Allahu Gjeleshanuhu i drejtojt njerëzve, dhe thot, inë në shëjtan e lëkum adu, fët të khidhu adua, shëjtan është armik i juve, andaj, konsideroni armik, kur njerë mësë u mashtroni të bëni mik të juvin,
sepse dijeni se ai mundohet vazhdimisht t'ju mashtron, edhe t'ju bjerë ju në kurtha, edhe t'ju largon nga rruga Allahu Gjereshanuhu. Fatir ajeti 6. Mirë po, vezveset ja të veçanta për shejtanët gjin, ku se hasedi është e veçantë për shejtanët njerës, edhe pse që të dy shejtanët janë edhe ziliqar edhe cytës. Kjo është do më thonë rrëth realiteti i zilis. Do më thonë edhe dalimi me zilis edhe falli, se zilia është ves cilësi negative që ka njëri në vetë vete. Nuk i vjen nga jashtë. Mirë po, nuk ka dilence, ja kal, ja aktivizon këtë do më thonë të keqe, shejtan edhe ndihmon. A falli do më thonë vjen nga jashtë. Fitohet dituria e fallit, pastaj fitohet domethën përkrahja e shejtanëve duke i adhuruar ata, duke i bërë sejdë, duke bërë kufër në Allahun Xhaleshanu, duke luftuar muslimanët e kështu me radh. Pse domethën masi e kalojmë edhe këtë pikë se çka është zilia edhe dallimi me zilisë edhe fallit, atëherë vim të përmendim se kjo sure përmbledh në mbrenësinë e saj kërkimin e strehimit nga çdo e keqe që ekziston në botë. Që kjo sure, kul a'udhu bi rabbil falaq. Ne e përmendëm fillim, shumë fjalë që e vërtetën këtë kuptim, por vazhdon domethën vërtetimi i matutjeshëm i kësaj pike. Një shembull, si konkluz e surës, faktikisht i vjen kjo. Kërkon strehim kë sure nga sherri i përgjithshëm. Sherri çdo krijese që ekziston, çdo krijese që ekziston dhe që ka sherr në vete. Pastaj e përmend sherrin e natës me të këqija që i ka dhe na sharrum, domethën sherrin e natës edhe sherrin domethën e krijesave. Pastaj vjen sherri i fallxhorëve, të cilët hyjnë në yje, edhe sherri i ziliqarëve, sepse buron domethën nga sherri i shpirtrave të këqij. Njeri prej tyre këqijave ndodh duke adhuru shejtanët. Kjo është fallxhori, e tjertë duke e përdorë të keqen e vete, e kjo është hasedxhia. Tu janë disa ajete ku Allahu Xhaleshanu të regonë se njerëzit e adhurojnë shejtanët, e adhurojnë gjendë, edhe me të bonu shtartë të tyre. Shembull, dhe më raste, si fallxhor të faktisht bëjnë kufër, se s'ka mundësi pa bo kufër, nuk ka mundësi me arritë sihrin e tij të fortë, edhe tregon raste të shumta ku fallxhori e ka përlyer shembull mushafin me nevojë që të arrijë domethën t'i hapë dera e sihrit. Edhe tregon raste të shumta që fallxhorë të ndryshëm i kanë pas dhomat e veçanta të mbyllura ku në ato dhoma kanë bërë kufër, kanë bërë shirk, kanë shkel mushafa, domethën i kanë përlyer ata me ndjesira kështu me radhë që të shtohet kufri i tyre e t'ju hapët dera e sihrit. Kjo është ai adhurimi i shejtanit, dhe më thonë, që e bëjnë ata sihirbaz për të arrit qëllimin e tyre. Allahu Gjeshon Kuran thot, elem ahet i lejkum ja bani Adem, o ju bitë Ademit, a nuk u morën vesht. Dhe kjo është një dedikim interesant për Allahu Gjeshon njerëzve. Elem ahet i lejkum ja bani Adem, o bitë Ademit, a nuk u morën vesht, unë edhe jo. En la ta'budu shejtan, që mështë adhuroni shejtanin. Innehu lakum aduwwun mubin, sa është armik i juve i qartë. Edhe nëse nuk e shef njeri këtë domthonë armiqësi të qartë, atëherë ku i ka mend? Sikur sa domethënë kështu ajeti domthonë, a çaq jeni të pa mend? A çaq poshtë keni ra që s'mundni me pa që shejtani armik i juve ku ai vazhdimisht ju prezantohet, ju paraqitet me kurthet edhe me lajkat edhe me dredhit e tia. Yasin ajeti 16. Thot Allahu pasaj, vojoma jahshuruhum gjemian, Allahu dhe në kametit ka me i rinjall krejt krejesat, se bashku thumë me jakullu lil melaike, pasaj ka me thonë melekve, aha, ula i jakum kja në jabudun, a që të njerëzit ju adhuronin, kush ka adhuru melekt, kja në jabudun,
قالوا سبحانك اي ثين ملكت الى رسوار شوف زوتي يون انت ولينا من دونهم تي ميكو يون نامة ليدس كمي بل كانوا يعبدون الجن اتا يذرون الجن اكثرهم بهم مؤمنون شميتا بيتفا وبسون الجن ذا شيطانا انو كي بسون الله سبحانه وتعالى السبع ايت كتر ضيت كتر الثانية اذا كيو اشتا يتندو سات بشاية ملنا سديكون تي شكون ما شروع prej smunjes sprove që i ka ra prej Allahu Gjeleshanu qëf e seher ose gjen ose mësyshe kështu më rat i tregon ti metodat e Kurani dhe sunetit edhe e frin e nuk ka sabër me duru të shërohet me Kurani dhe sunet edhe shpejt e shpejt nëziton me gjet falqort edhe për tyve ndihm me kërku dhe që kjo është s'ka sabër njeri mu shëru ma që ka shpall Allahu Gjeleshanu edhe pse Allah është ai që ka zbrit smundjen, Allah është ai që ka zbrit ilaçin, edhe i ka mësuar besimtarët se si të shërohen prej smundjeve të ndryshme. Mirë po, njeriu i cili nuk ka imanin e fortë, i cili është bërë rob i shejtanit, çka nuk shkon me lip ilaçin atij që ka mësuar Allah i xhaleshanu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por shkon me kërku ilaçin atij që ka ndaluar Allahu xhaleshanu dhe ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e me këtë vepër bëhet çka rob i shejtanave edhe adhurues e tyre. Pra do të njerëz janë adhurues të gjenve dhe shejtanëve, edhe ata njerëz janë miqt e tyre në dynja dhe ahiret, dhe më thonë, edhe shejtanët janë miqt e tyre në dynja dhe në ahiret, para më ndosë amik i keq është me pas shejtanin në ahiret. A ditë kur ka me qeni për ullur, ka me qeni me kryet e poshtë, i nëzim ftyra ti për të shijave, para më ndosë ti me të bashkë më një randë kime konë. Nëse ke pas do më thonë ortak shejtanin dunja, që ashtu dorë për dorë ke me dalë me te në ahiret, pa më ndonë sa rrëth i keq, i fliq, i ndyt ka me qenë e rrëth, ku ka me konë prezente më thonë shejtani edhe ushtartë e ti. Pasaj është në e përmendëm edhe pse kalim thi, në ajet është përmend o misherri hasidin i dhe haset, nga sheri hasedjit kur bën haset, në momenti kur bën haset. Pse kjo aptëm, pse ka arë kështu në Kur'an? Sepse mund të ketë njeri, dëmë njeri u mund të ketë zili, mirë po zili e ti tjetë pasive, të mshef, edhe më shkakton të kun një falloj të damit, as me zemër, as me gju, e as me dorë. Kë njeri gjenë në zemën e ti zili, mirë po me vlaun e vetë cilët vetëm ashtu si ku se kërkonë Allahu gjeshon prej ti. Kjo gjë, dhe më këtë gjë, askush mund të largonë, po kështë cilë njeri ka nga pak haset në vetën e vetë. Mirë po muslimani e pasivizon hasetin e vetë, e aj që është i keqë, dhe më thonë, i dopë me iman e vetë, e aktivizon. Dhe më askush ka mundësi të shpëton prej kësaj situate përveç atij të cilin Allahu xhënë ka shpëtuar ata janë shumë rraf. Hasan Basriun rahimahullahu taala ka pyet, a bën zili besimtari? A bën a ka mundësi me bë zili besimtari? Thot Hasan Basriu, a harove ti rastin e vllazërve të Jusufit alayhi salam? Do të thonë, vllazët e Jusufit ishin musliman. Edhe çka bën? Ja patën zili Jusufit alayhi salam pse se baba e donkë më tepër Jusufin alayhi salam se sa djemët e tjerë. E kjo është argument se muslimani mundet me pas zili. Ky rast, normalisht rasti që zilia ekziston mirë po është pasive, dallon prej rastit kur zili ka dhe vepron sipas kësaj zilie, domethënë shkakton dëme në njerëzit që u ka zili. Andaj duhet ditur se zilia i ka tre shkallë. Zilia i ka tre shkallë. Unë prat edhe desh të kalume pa ta përmend se këtë janë fjalë koment i alimit të madh, domethënë Ibn Qayyim al-Jauziut, komente që s'ka mundësi të gjinde në vende tjera, domethënë këtë lloj sharrimesh. Pakisht me hingë si thellësira të sharrimeve të këtyre sendeve, radhën ata ulemat që domethënë në këtë mënyrë kaq qartë edhe kaq domethënë efektive të dobishme kanë mundësi me sharru përveç ulemave të cilëve Allahu ka qejë domethënë zemrën edhe gjoksin për dituri. Pra zilia i ka tre shkallë. Një, kjo është domethënë shkalla e parë, zilia ndaj një gjëje që ka ndodhur. Ka ndodhur edhe ti ja ke zilia saj. 2, shpresa që mos ta shoqëron një njerëz dhunti. Domethënë asnjëherë një njerëz mos ket dhunti. E para ken nëse bën vaki diku që ka dhënë Allahu dhuntin, që ti ja ke zili, domethënë shpresosh që të largohet edhe dhunti e mirë prej ti, edhe domethënë ja ke shinoti dhe ta largon Allahu prej ti. E dyta, shpresoj që dikujt kur mos t'i japë Zoti. Si ka dhënë, edhe thuaj o Zot kur mos t'i jap. Çka është domethënë lloji i dytë?
uren që Allahu Gjeleshanu të jep ndokujt ndë një besimtarit ndë një dhunti. Dëshiron për shemë njëzit të mbesin këtë gjahila, pse? Se këtë thënë që filoni po din. Nuk ka qef ilmi ma dhunë tjerëve. Se se si të bonë shumë veta që kanë me pasë derëse, ka më masë dhe unës ka marë të kërkosh, edhe mu më hup autoriteti, une së më gotë fjala, dikosh të të mësoj e bëmë aki, gojnë e ka matë mirë se une, e ma shkon që kjo është zili. Në urejnë që Allah diku tjep i dituri shembol. Ose talent varëfër, kur me se pasuri, pse? Se nëse e pa Allah ati pasuri, bëmë aki e vrejnë e kërë matë mirë se temin, e ma se ne kum jetë mu frerë lëki. Ose e ndërton në shtëpi më të mirë se temën e kumetet lavdje më atëherë. Ose dëshiron që të jetë i dopt, pse? Që çdo gjë që ki qef mja hinë në shuplak, të kesh mundësi mja hinë. Se më kon më fort se ti, bëma kia i tërë koritësh para ti, domthon kjo është. Kur ka qef njëri vazhdimisht vetveten ta ngrit, kur njeriu domthon ka qef të ngritet para këtyve, me hak edhe pa hak. Atëherë mundohet që këtë me konë matë që se aj, matë dopë se aj, matë lishë se aj, matë padije se aj, matë varëfër se aj, pëse të mbetet fama e gjithë fama, vetëm ati ama fama, autoriteti, krenaria i takon vetëm besimtarit të mirë. Inë në lëizet e lillahi gjemien, se krenaria është vetëm për Allahun, edhe pasaj thot, lillahi izzetu, wali rasuli, wali muminin, krenaria është për Allahun, për pejgamberin dhe për besimtarit në mirë që në shtrot Allahut, aj është krenar. Ai është autoritet fiton dynjë. Ai përmendet për të mirë, që bën për Allahun xhaleshanu. Edhe pse njerëzit nuk e shohin, Allahu xhaleshanu veprën e tij e çet shesh. Në variantat e veta sikur të don Allahu subhanahu wa taala mbetet ai më autoritativi. Ai mbetet domethën më i nderuami. Për të njerëzit domethën çon pe vendit lëvizin për të nderuar atë njeri i cili frikohet Allahu xhaleshanu dhe vepron sipas asaj që ka mësuar Allahu subhanahu wa taala ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith. Për kjo është, domethënë, të urresh që dikujt ku iq mos t'jap Allahu çmira. Pra shpeson që të mbesin të metat dhe mangësitë të njëri. Kjo është zili ndaj një gjeje të përcaktuar, mirë po akoma që nuk ka ndodhur. Kusi i pari, ziliqari i parë, është ziliqar ndaj asaj që ka ndodhur. Se cili prej tyre është ziliqar, armik i dhuntive të Allahu xhëshun, armik i njerëzve, i urrejtur të Allahu dhe të njerëzit. Ky njeri asnjëherë nuk mund të sfundon, edhe është arabisht një fjalë e mirë, e shkujnë për shumë vende, el hasudu la jesud. Hasedgjiu së mundet me konë sundues. Hasedgjiu së mundet konë kryetar, me sundu dikant. Ky njeri asnjëherë nuk mund të sundon, nga se njerëzit zakonisht pushtetin një apin ati që dëshiron të bën mirë njerëzve. Edhe këtu vjen shesha hadithi për nga mejë sër Allah, osam, khejru nas, enfa'hum lin nas, njëri u maj mirësht aj që ma shumë t'i bon dobi njërëzve. Ose, ahsin ilan nës të stabit kulubehum, kështë fjallë, dhe më dhënë e urt, bënu mirë njërëzve, u arëbron zemët. Bënu mirë njërëzve, u arëbron zemët. Pra qka, dhe më dhënë njërëzit, ku t'ja jopin pushtetin, ati që mendojnë se aj vazhdimisht u ka bo mirë, që e meriton me të mira që na e ka bo, dhe më dhonë, e meriton me marë pushtetin. E ati që ta ka, që ka qef me ta marë qatë mirë që e kiti, kur njëzit nuk e hapin ati pushtet. Kërsa armiku në dhuntive të Allahut mbi njerëzit, asë njëherë nuk e zgjedhin kryetarët të tëre me vullet të tëre. Me preja shtim të rasteve, kur aj vjen me forcë, atëre e konsiderojnë sprov, iptila dhe musibet, me të cilën i ka sprovuar Allahu Gjeleshanuhu, ata e urejnë këtë gjë, mirë po, s'ka që ka të bajnë, du të me durua, edhe aj i urejnë dhe më thonë këta njerëzit, edhe njerëzit e urejnë atë kretarën e vetë, në mund kësi situate, kësi qëqërien nuk ka ku një farë bereqetje dhe nuk ka dhe më thonë zhvillim e progres e përparim. Kjo është lojë dytë, lojë të rejtë, zilia në kuptim të gyptas. E pa me para është, dhe më thonë zilin dhe një dhuntie që ja ka dhonë dikut Allah. Vjen i nati që ja ka dhonë ati, edhe ki shef që me amarë. E dyta, dikut që ka dhonë Allah, për shka ki shef që kur dhe më smi dhonë. Të janë dy lojët e pare janë negative, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka ndalu, edhe Allahu xhaleshanu i ka qortu. Edhe loji i tretë është kuptim pozitiv. Zili haset aman kuptim të gipta. Shka dhe më thonë gipta? Gipta dhe më thonë, nëse Allahu xhaleshanu dikut i ka dhonë ilm, dituri, të shpresojsh që edhe ty t'jope sikur ati, ama ati mos t'ja marrë. Do të thonë dikush është dietar, thu o Zot, sikur si ke dhënë ilm ati, jepëm edhe mu. E nuk thu o Zot, merr ati ilmin mbi mua, jo. Sikur si ke dhënë ati,
jepëm edhe mu, dhe më thonë, të bëhemi të barabart me te. Që kjo është gipta, me shpresu, dhe më thonë, që të miren që Allah ja ka dhëmë vlautan, ta kesh edhe ti, duke mos shpresu që të largohet për vlautan. A, është e qartë, kjo është gipta. Dhe më kjo është shkolla e tretë, e cila është e pëlqyshme. Kjo e për lejohet, edhe kjo njeri nuk qartohet. Kjo është shumë afër garimit, dhe më thonë, në vepra të mira, si kështë të Allahu Gjeshanu Kuran, u fi dhalike, fel jetenafes il mutenafisun, në të mira, dhe më thonë, për gjennet, le të bojnë gara garuesit. Dhe më thonë, nëse për shembull une, edhe një vla jemi, kemi dal ilm me kërku. E tash bëjmë gara, une me te, se kush ka me lexu ma tepër, kush ka me prezentu në ma shumë derse, kush ka me mojt men ma tepër, kjo s'ka problem. Se une s'kam qef që vla jem, t'ja merë ilmin Allah ati, t'ma jep mu, jo. Po une mësoj, a i mëson, une bëjmë gara që të ditë të nëzisim njërin tjetërin. Që kush ka thonë Allah, vë fidhelike, në të mira, dhe më thonë, në punë të gjennetit, në të bëjmë gara garuësit. El Mutaffin, ajeti 26, ose, thëtë për nga meri sallallahu alesem, la hasë dhe fitë në tejnë. La hasë dhe illa fitë në tejnë. Haset nuk duhet me pasë, për rrësën dy gjëra. Këtë fjallë haset, është këtë hadith kuptimin e kësaj, shkallës tretë, gjipta. Nuk duhet me pasë haset për rrësën dy sene. Rëgjënën atahu Allahu malen, wa sallatahu fi helaketihi, fil haq, njëri që Allah i ka dhanë pasoni. A i këtë pasoni harxhon për të vërtetën, për dinin Allahu Gjeshanu, për të ndihmu islamin edhe musliman. Wa rajulun atahu Allahu al-hikma, edhe njeriu që Allah i ka dhënë dituri, urtësi, fa huwa yaqdi biha, ai vepron sipas kësaj diturie, wa yuallimuha lin-nas, edhe ua mëson diturinë domethënë njerëzve. Ki drejt me pas ndaj këty dy njerëzve çka? Haset të cilit lloj? Të gjiptas. Domethënë haset të llojit që masi ka dhënë Allah ati ilm, le të mjep edhe mua. Duke mos t'ja paksu ati këtë mirë që ja ka dhënë, ose nëse Allah dikujt i ka dhënë pasuri, le të më jap edhe mua, duke mos ja paksu atë pasuri që ja ka dhënë ati. Këtë hadith e morivat Imam Buhariu, hadithi është sahih. Pra kjo është ai lloji i tretë i hasedit në kuptimin e gjiptas. Njeriu, në njeriu në këtë e shtyn ngritje vetvetes në gjipta, çka e shtyn njeriu në gjipta? Ta ngritë vetveten. Dashuria ndaj virtyteve të mira, cilësive të larta. Përgjegjësimi mbi burrat e mirë. Hyrja në grupin e tyre, dëshira për të qenë prej të parëve, të lartërve, ajo për të fundit, dhe më thënë në veprat mira, në qefi që me konë sa ma i mirë në ibadet, sa ma i mirë në davet, sa ma i mirë në punë të hejrit, e nëzit që ajtë bëngara në vlaun e vetë në këto sende. Ajo i nati, jo i nati, për qefi që tjetë ajtë, dhe më thënë, e sabikune, sabikun, ula i ka lëmukarrëbun, prej të parëve, për grupe të parë, ata janë të afruamit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dëmën, këllaj i hasedit i Egiptas shkakton të njëri, të kënë njëri ambicjen e garimit e nëzitimit, duke e dashur atë që ja ka zili, dëmën, thonë, vlaunëve e donë për Allah, se ka zili Egiptas, jo zili dëmën të hasedit, dhe duke shpesuar që kjo e mirë të vazhdon të vlaunë vetë. Ky rast nuk hinë në këtë ajet, në asnjë mënyrë. Domthonë kjo nuk është e ndaluar, e qortuar, nuk është domthonë shejtanllok kjo. Kjo është pjesë e cila është e mirë. A u morën as domthonë tre shkallët e hasedit. E para, hasedi ndaj një gjëje që ka ndodhur, e dyta hasedi ndaj një gjëje që s'ka ardhur hiç, edhe kur mos më ardh, edhe lloji i tretë që është domthonë pozitiv, hasedi në kuptimin që me pas qef ti, me pas i vllajot, por me kush që mos largohet vllau tan, ajo e mirë. E kjo sure është ilaçi më i madh i zilis. Nga se përmban në vete kjo sure mbështetjen e Allahun xhaleshanuhu, drejtimin nga ai dhe kërkimin prej tij mbrojtje nga sherrri i ziliqarit të dhuntive. Rasti i këtij i ngjan njeriu i cili thot. Domthonë kur e lexon njëri Felekun me qëllim që të mbrohet nga zelia, i ngjan atë njerit i cili mund t'i thotë këto fjalë: O Zot, o ti që më ke dhënë këtë dhunti, o ti që më ke dhënë këtë dhunti, në ty strehohem dhe mbrohem nga sherrri i atij që dëshiron të më merr këtë mirë, këtë dhunti, dhe të largoj prej meje. Allahu i mjafton atij që mbështetet tek ai dhe strehohet në te. Kush e mëson Allahun dhe për ti ndihmë kërkon, ati i mbështetet dhe ati i përulet,
Allahu e mbron dhe e rrum prej gjithë keqe. Ai që frigohet vetëm prej Allahut, Allahu ja largon frikën prej gjërave tjera, nga të cilat frigohet njeriu dhe ja sjell të gjithë të mirat për të cilat njeriu ka nevojë. Sikur se thot Allahu në Kur'an, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja", ai që frigohet Allahut, Allahu për çdo send i sjell rrugdalje, "Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib", edhe furnizon nga ajo anë që skujton. Wa man yatawakkal ala Allah, edhe ai që Allahut i mbështetet, fa huwa hasbu, i mjafton Allahu subhanahu wa taala. Pa dhe më thonë, nuk ka metod më të mirë se me mbrojt një nimet që të ka dhënë Allahu Gjereshanu, se sa duke lexu këtë sure, se sa duke u drejtu Allahu Gjereshanu dhe prej ti duke kërku mbrojtje edhe strehim nga zilia e ziliqarit, nga ai që don këtë mirësime të largu prej teje. Andaj, mos mendo se vonohet fitoria, risku dhe shëndeti, sepse Allahu Gjeleshanu realizon urdhën e vet. Allahu Gjeleshanu gjegjeja i ka caktuar sasi, mas, as nuk vënohet e as nuk vjen para kohe. Kush nuk i firgohet Allahu Gjeleshanu, Allahu shkakton që t'i firgohet gjë krijese tjetër përveç tij. Andaj, kur një njeri firgohet prej ndokujt, leta dije se kjo buron nga mangësia e frigës prej Allahu Subhanahu wa Taala. Edhe këtë regull është shumë më rëndësi se cili musliman ta ketë parasysh. Ai i cili frigohet për ndokujt tjetër përveç Allahu Subhanahu wa Taala, leta dinë se kjo ka ardhë shkaku i dobësisë së frigës për Allahu Subhanahu wa Taala. Shembull, nëse ndokush i frigohet pushtetit, aq shumë sa që e lën dinin e Allahu Gjeleshanuhu, e lën udhën e sirati mustekimit, që dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë se në zemrën e ti imani akoma s'ka borojnë. Kjo dhe me thonë se në zemrën e ti friga pre Allahut akoma nuk e ka kapru zemrën e ti. Sa i mi u frigu Allahu Gjeleshanuhu, si frigohet as kujt për e qti, edhe nuk i frigohet as një problemit të lashes, torturës që ka mundësi të ndodhet ati në këtë rrugë. Se? Se ai me këtë telashe, me këtë torturë, me këto probleme, çka fiton? Fiton një, larën e gjunahave, fiton dy, ngritin e shkallëve të tija në gjennet. Dhe më dhonë kësë humë kur një sent. Andaj, friga për Allahu Gjeleshanu ka qenë shkak që ulemat e mdhejt e muslimanve të shkojnë të mbretnit të urdhrojnë në të mirë, edhe t'i ndalojnë për të këshijave, edhe as pak më stuten, edhe as pak më sfrigohen. Tregohet se Iz ibn Abdissalami, i cili e ka lagapin sultanul ulema, lagapin e ka pas sultani ulemave. Pse e ka pas këtë lagap? Sepse se cili s'ka mujt marit këtë derejët të nalt, të imanit, të veprës, të krenariz, të hejbes. Andaj ka marrë lagapin sultani ulemave. Në kohën e ti, mbreti dhe më thonë i Egjiptit, ka toleru që në vendin e vetë të përhapën të këtia. Në bile-bile në disa vendet të pijet alkoholi. Edhe kërkush pi djetarë dhe tjesë ka guzu me e këshilu pse, se më njëherë është ti mburë kësa është vra, se o konë zullum qara i mbreti. Mirë po ki thotë më bëllë, së po dërohët. E keqave se i ka marrë për masët e mdoje, me dhe e mështë gjukush dhëtë me dalë edhe me urdhrunë të mirë edhe me ndalur pej shijave. Edhe e bën njetë, shkon të sultani edhe të roket selamu aleikum, aleikum selam, thot, Allahu Gjeleshanu ti të ka dhonë emanet, dhurat, dhunti, që ti eshti i pari muslimanve. E në kohën tënde, kur Allahu të ka në këtë dhunti, të shkelen ligjit e Allahut, të mirë në përkom kufit Allahut, të bëhet ky haram, e ky haram, e ky haram, edhe fillon me këshillu rën, ajete, hadithe, ajete, hadithe, edhe ki mbreti, edhe pse konë zullumqar, mbetet pa tekst. Thot, a e vërtet është kjo që thu që për një me bon vakin në mbretnin teme? Thot, po, a se ki pa, dil që ashtë një herë e shef. Edhe atër urdhënon, dhe më thonë, që të mshelin atë lokale ku derdhët alkoholi, edhe vëndet e fesodit edhe të këshijave, edhe kry misionet edhe del. Kur del prej pallatit të mbretit, e pyesin Talebe, thot, imam, a nuk u tutet e kur shkohet ai, sepse zullumqar, zoni domon është marrë vesh për te, se kush e këshillon më njëherë, krytja Petersenburg e shtën. Thot, vallahi, thot, më kujtu. Kur e bëna njetë me shku me këshillon, më kujtu. Mire, për thot, në atë moment, thot, kur shkohet ai,
مو كتو قندريمي يم برا الله جل شانه اكو مت مفسه الله اكو مت فورته الله اكو مت رانس الله نو كو مو كتو فورته ده مدري الله اي كي امريتي مو دوكسي ني ميزه وغل باكوني فار فلره چه كيو اش دوماثون رياليزيمي اسو چي پو ثيمي سه فريگا پر ديكو تيتر ويان اترا كورسه كي فريگن ده الله تمام كورسه كي نيتي راست اش مي ابن تيميه رحمه الله تعالى kur hin tatarët dhe me thonë tokën muslimane, edhe presin musliman, e robrej musliman ka e marin malë në tëre, mbretrit nuk kanë guzim me mbretrit e muslimanve, nuk kanë forës dhe guzim me shku me luftu me te, me mongol. Atëre imami, alimi muslimanve e ka atë guzim. Pse? Se zemrën e ti është për plot me frikë për Allahu Gjeleshanu. Në zemrën e ti nuk ka vend me friku dikuj tjetër për eqë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Edhe shkon, edhe thot, ati nërsy, të ti thu që je musliman, se ata tatarat pretendojshin atere se janë bo musliman. Ti thu që je bo musliman, mirë po haramin për hanin se kanë hongër mishqeni e kështu më radhë, e mishthivi e kështu më radhë, alkohol kanë pi. Gjakun e muslimanin e përkohën për e mirëni, ketë keqe për bëni, atë keqe për bëni, janë numron. Thot, aske frikë Allahu Gjeleshanuhu. A din ti se çfarë dënimit pret prej Allahut nëse ti vazhdon kështu, edhe fillon me këshillu, ajet, hadith e kështu me radhë, derisa mbetet pa tekst. Edhe bën marrveshje që ai mos me vazhdu me sulmu muslimant, po mu ndal edhe me fillu mu kthi mbrapa. Lena që e këshillon po plus është i gatshëm që edhe me luftu, edhe përgatitim Zotin ai i nxit sultanat, kalifet, mbretët e muslimanëve që me përgatit ushtrinë edhe me luftu kundra, domethënë mbretit të tatarve. E njëjta ka ndodh mes Ibn Tejmijës edhe mbretit dhe më thonë të krishterve të romakve të cilët e patën marë Kipron. Shqo, Kipro që akoma sot e kësa dit është problem mes muslimant edhe jo muslimant edhe atëre ka qenë problem. Edhe atëre edhe është një liber një dhe më thonë dërshkreme cila e ka emin Risale Kubrusije. Dhe më thonë letra e Kipros, e cila fret vëfti problemit se si Ibn Tejmija rahimullahu ta'ala e këshillon dhe më dhëmbrejt në romakve rreth muslimanve që kanë jetu në Kipro atëhera. Se ka filluaj me i torturu muslimant, me i rahë nevoj e pa nevoj, me a marë haku në tëmve. Atëhera thot, shiko, ati ndonë me 100 km largësi, thot, shiko, ti je krishter, ne jemi musliman. Musliman tonë që janë vendin tanë, cilësh me ta drejtë. Se vëllahi, e përgatisim ushtrin që fillimit e ti e funit e ne. Edhe fillon me kërcnu. Edhe pse këto s'kan kon shumë forcë ma dhe alim, të ke fundi s'kon mbret as ushtri s'ka pas. Ama është kërcnu me qka? Me imanin e ti në Allahu Gjeleshanuhu, i është kërcnu ati me krenarin që e ka pas për jitë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Edhe pasaj ka fillu masi ju ka kërcnu, ka fillu me i kalzu për devijimin e krishterizmit që ti gabim e kidush më bo musliman se dhe më besimin e tresh është kufur e shirk, e kështu më radhë ka bo davet që besimin që i e tin te është e kot, nëse donë shpëtim dunja dhe në ahiret duhesh të bohesh musliman. Pra që ki regull është ajo që ata i kanë zi që më si firgohen dhe më askujt për që Allahot, edhe të mbesin lamba të cilat në ndryqojnë rrugën ton sot e dejnë fund të botës. Na i përmendim edhe mbesin urneki jon për ta që dinë Allahu Subhanahu wa Ta'ala edhe për ta ngrisë në Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Subhanahu wa Ta'ala e tregon këtë se friga për Allahut e dobëson forësën e shejtanin ndaj teje dhe thot fe idha qara'te al-Qur'ana fasta'idh billah. Kur të lexosh Kur'an kërko strehim të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nga kush? Mine shëjtanë në rëgjim, kërkos të rejmë të Allahu kunder kujt, kunder shëjtanë të malkum. Se innehu lejse lehu sultanun alejkum, se shëjtanë nuk ka pushtet fort. Innehu lejse lehu sultanun ale ledhina amenu, se shëjtanë nuk ka fort pushtet, ndaj atyve që kanë besu, wa ala rabbihim jetë vakelun, edhe ndaj atyre që zotit i mbështeten. Dhe me thonë, nëse njeri u ka besim të plot në Allahun Subhanahu wa Ta'ala, edhe Allahut i mështetet, s'mundet kur një farë damish shejtanit i ban. Kur tham shejtanit, dhe më than, edhe ushtari shejtanit, edhe qafirat, që janë dhe më than në shërbimin e ti. Ska në mundësi me dëmtu besimtarit. Edhe këtu dhe në qesht ai hadithi, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja patë mësu, djalit agjëzve të fëmijë duke qanë. Pse?
me marr vesh këtë mesele, se kush e merr vesh këtë mesele, e fiton dunjan edhe ahiretin. Ai që se merr vesh këtë mesele, e hub dunjan edhe ahiretin. Falem, dija, anna l'umme lo ishtemat, se ketë ummeti, ketë bota më mledh, insehum vë gjinnehum, njerëzit edhe gjind, awaluhum vë akhirum, të partë edhe të fundit, anja dhuruke bishejin, me të bot dam me diçka, lenja dhuruke illa bishejin, ka të këtëbëhu Allahu lek, s'kan mundësi me të bot dam përveç aso që Allah e ka shkujt për ti. Regull. Di, e fëmijë e konë Ibn Abbas, radiallahu anhu, 9 vjeti ka pas. A me e kam su këtë regull, që kush e man men, kush e praktikon, këtë bota ati i tutët. A ki kur kujtë që ti të përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Falem dhije enë lë ummet e kullale u qëtëmat. Krejt popojt më umlidh. Insehum vë gjinnehum, njerët edhe gjind. Awaluhum vë akhirum, të part edhe të fundit. Krejt miliarda njerët dhe të mëdhen. Anë jë dhuruke bishejin me të bot dam me dojnë sent. Lenë jë dhuruke illa bishejin ka të kete vëhu Allahu alek. Skanë mundësi me të bot dam përveç se me atë që Allah e ka shkujt me të konë dam për ty. Pastaj edhe tjetra. Falem. أن الأمة لو اجتمعت كيت بوبن ومليد إنسهم وجنهم يست أذا جن أولهم وآخرهم تبارت أتفوندت على أن ينفعوك بشيء متبوط دبي مدشكا لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك فكان مسيح متبوط دام برس أساك الله جلشان كشكويت برسه ريقول دبي نو سكان مسيح متبوط دبي برس أساك الله كشكويت متأرض سي دبي ريقول بارم e cila duhet të gdhendet në zemrat tona, duhet të gdhendet mendjet tona, e mos na dridhet zemra, dikush nëse pak ma shumë e troket derën në shpis, qonë kom këtë dunjaja të futi, ku me di se shka ua. Ska rati, ska besim në Allah, në bështetje në Allah, subhanahu wa ta'ala. A shejtani, s'pas ka forcë, ndaj kujt, ndaj ati që ka besim iman, edhe ati që Allahu Gjeleshanu i mbështetet. إنما سلطاني ndaj pushtetit i tij ndaj kujt është إنما سلطانه على الذين يتولونه ai ka pushtet ndaj atij që është mik i shejtanit والذين هم به مشركون edhe ata që i besojnë shejtanit së bashku me Allahun që i bën shirk domon Allahu subhanahu wa taala pa pushtet pas ka shejtani ndaj besimtarit i cili beson në Allahun edhe i mbështetet në Allahun sultan pushtet pas ka ndaj kujt ndaj atij që e merë mikë të vetin, shejtanin, edhe Allahu Gjeleshanu i bën ortak. Nahal ajeti 98-100. Pastaj edhe ajeti tjetër, ku Allahu Gjeleshanu u thët, innama dhalikum u shejtan, dijeni kusha shejtani, i cili, innama dhalikum u shejtan, ju khawifu eulijahe, kusha ka shejtanin mikë, shejtani e frikson vazhdimisht, e tutë, إنما ذلكم الشيطان شيطان يشتأيتلي يخوف أولياء إفريكتان شوكت أبت فلا تخافوهم أتوين بمسوفريقاني أورذن في الله سبحانه وتعالى مسوفريقو بري شيطان أبا أشتريس شيطان بري شافيرا فلا تخافوهم مسوفريقاني بري تنفى وخافوني موم فريقاني ذات الله إن كنتم مؤمنين نسيني بسمتار Ska mundësi me konë mësliman hakikat a i cili frigohet qafirave. Pa marë parasyshe qëfar forca kanë ata. Pa marë parasyshe sa koka nukleare i kanë ata. Edhe pse Rusia do me thonë e ka ushtrin për ushtrive matë forta në botë, mësliman di cili lufton me ta Çeçen nuk ka drejt me jutut. Se imani ti është pikpyte. Andaj, kjo është regull të mësliman. Muslimani nuk lufton me forcën e vetë trupore. Me forcën e vetë mendore, lufton me imanin e vetë që e ka, me punët e mira që i ban. Që kjo është armë e besimtarit. Këtu fshehet forca e muslimanve që sot e kësaj dite bota që ditet për ka, 1,000,000 Çeçen luftojnë kundër qindra milionve rusë. A i mban dorë një kalash, a e shon një bombë me një tonë e rëndë. Ku fshehet ajo forcë? Në imanin e tyre, në tekbirin e tyre kur thonë Allahu Akbar, çaja është ajo që kret armën e tyre bot ball. Çaj tekbirin e tyre, çaj niyeti, çaj imani bot ball forcës që e ka armiku i muslimanëve. Edhe alhamdulillah Allahut, muslimanët i fitojnë betejat e tyre, tek e fundit muslimani s'ka shka hop,
ما تربص بكم إلا إحدى الحسين تك موندي دنان يرم بي دي جرابي بريسم إما نصره وإما شهادة أو شيء في طور الدنيا أو شيء لكم دنيا أن آخرة كآيات أشنا آل إمران آيات 175 دم ضوء شيطاني سكا شانس مفرقو بسمتاري كافيري سكا شانس مفرمتود بسمتاري كآيتوت أتوت أتشي كايمون دبت أتوت أتشي شمنافق أتوت أتشي الشك إتي اما بسیمتاری سکا مونسی می تود شیطانی پس شکا بون اما دران نه جوکسین اتی منافیگو اتی می ایمان تو دبت اتی شوکو دوت ود ویتن پر میتد ثت یو مسی فرکسانی وتم الله فرکسانی اذا الله جشان تو میافتان دو مثان کندر المیکوت تند پرا کیا اشت دریکتو اش شریمی ای Surës Felek, edhe mbetet pjesa e fundit e komentit dhe më thotë të Surës Felek, e cila ka të bën me titull me çka e largojmë sherin e ziliqarit, janë prafërsisht 10 pika, me të cilat njeriu e largon sherin e ziliqarit, dhe më thonë e pengon që sheri i ziliqarit të godet besimtari në jetën e ti. Faktisht, po, 10 pika, e isha dhe tajra në vazhdem me sharim në këmë pika në të cilët besimtare e mbronve dritën ka sheri i ziliqarit në desin ose deset e arshëm. Allahumma sallim wa barik Allah Sayyidina wa Nabiyina Muhammad wa akhiru davan alhamdulillahi rabbil alamin. Normalisht me lutje që Allahu gjashan të dabon prazinve që vetëm Allah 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 të dabon prazinve që vetëm Allah